Përshëndetje, përshëndetje, mirë se u gjej. Do të kemi sot të ftuar një dietologë, një mikesh të programit tonë, edhe pse në fakt ka bërë mungesa kohët e fundit. Na ka marr malli sigurisht, por që këtë herë nuk vjen vetëm, vjen me vajzën e saj, vin për të folur jo vetëm për marrëdhënien e tyre, por edhe për një iniciativë që kanë marrë së bashku për të çelur tashmë edhe një vlog gatimesh, duke hedhur video të ndryshme duke gatuar të dyja së bashku. Bëhet fjala për dietologen Rolina Naço, e cila do ta prezantoj sot për herë të parë vajzën tashmë të rritur, sepse dikur para 4 vitesh ka ardhur në studion tonë dhe ne kemi një material të xhiruar kur vajza e saj ka qenë fare vogël, vetëm 9 muajshe, kurse sot tashmë është e rritur, shkon në parashkollor, kështu që do të kenë shumë gjëra edhe për të na rrëfyer me njëra tjetrën. Rolina Naço dhe vajza e saj Joelia Topalli. Presim në studio. Mirë se erdhët, mirë se erdhe Joelia, mirë se erdhe dashur. Ta vut pak dorën? Shpirti vogël. Rolina, si je? Faleminderit. Faleminderit që gjetëm dhe në një ditë festive, le të themi këtu. Faleminderit që ke ardhur. Unë jam e kënaqur që Joelia ka ardhur sot këtu, që është rritur tashmë, sepse kemi parë të vogël Joelien, edhe sot pak emocionuar. Është herë e parë që del Joelia në televizor tani e rritur? Po. Është herë e parë. Joelia, të pëlqen këtu? Po, sa vjeç je ti, se unë nuk po dija të thoja moshën tënde? 5 e gjysmë. 5 e gjysmë, prandaj edhe unë nuk u nxitova se thash është 5 apo 6, po që nga 5 e gjysmë. Kështu që shkon në parashkollor apo jo? Pa. Ke filluar ti mësosh gërmat, shkronjat? Po. Edhe ti shkruash nga pak? Po. Bravo, të lupë emrin tënd, dita shkruash? Po. Të lumë të Elia, të pëlqen gatimet e mamit? Po. Shumë të pëlqen. Do ta thuash pas pak se cilat janë ato që të pëlqejnë më tepër. Ne do t'i rrëfim të gjitha kur të ulemi. Rolina, edhe një herë jam e kënaqur që të shikoj, sepse na kishte marrë malli për ty. Duket sikur ishe shkëputur nga ekrani, nga televizioni këtë periudhë. Po, në fakt, për çfarë arsye? Asnjë arsye, thjesht doja të përkushtohesha dhe të ulja pak ritmin, le të themi, të ngarkesës dhe të përkushtohesha më shumë në familjen time. Dhe një nga gjërat që kam dashur gjithmonë është që të jem më shumë mami dhe më pas dietologe në radhë të parë. Dedikuar jo Elias tënde. Se vitet ikin dhe ne harrojmë këtë gjë. Sigurisht edhe angazhimi i punës ka qenë ai që neve na merr një pjesë të mirë të kohës. Kështu që kam reduktuar pak daljet në ekran për të qenë më afër familjes. Më afër familjes, edhe pse ju praktikisht si familje gjysma juaj është në ekran, edhe pse pas kamerave, sepse ju e dini që Rolina është bashkëshortja e Ledio të Lutem, e regjizorit programit Zonë e Lirë të Arjançanit, dhe Joelia është vajza e Ledio, se regjizorit Ledio Topalli. Televizioni sa është prezent në jetën tuaj? Jam kurioze të di në jetën e Joelias. Në jetën e Joelias, jo. E di gjithmonë, dinte që sot do vinë ke puna e babit, ose e di gjithmonë, çdo të premte që është babi mbrapa ekranit, por që nuk është se ka qenë shumë fëmijë që ka dalë në për televizion, dhe në fakt, iniciativin që morëm për të bërë gjëra së bashku është pikërisht sepse jemi afër, jemi si në shtëpi. E në fakt, për sa kohë ka lindur kjo ide për të çelur tashmë një vlog ku jeni të dyja duke gatuar, duke përgatitur receta për anvisat për nënat që gatuajnë për fëmijët e tyre? Në fakt, ka qenë më shumë iniciatori Joelia, pasi gjithmonë ka qenë pjesë e... Vërtet, Joelia, kështu është? Po. Ka qenë ideja jote? Sepse gjithmonë ka qenë në banakun e kuzhinës kur ne gatuanim qoftë unë ose gjyshja Joelias, por nga ana tjetër... Të pëlqen Elia, të pëlqen të gatuash ty? Po ushqimet e mamit më the që të pëlqejnë shumë apo jo? Po. Ëh? Dhe cila është pjata e preferuar e jotja? Që gatuan mami për ty, çfarë të pëlqen më shumë? Asnjë gjë. Asnjë gjë. Asnjë gjë. Do me thënë të gjitha. Kur thotë asnjë gjë, do me thënë i pëlqejnë të gjitha, i ha të gjitha pa diskutim. Por Olina, po, pra Joelia gjithmonë të shoqëronte në gatimet e tua? Po, dhe nga ana tjetër ka qenë video të YouTube-it që shikonte fëmijë të tjerë që merreshin me gjëra të ndryshme. Dhe unë atë rast mendova që një fëmijë nuk mund ta ndalosh të shoh video në YouTube, sidomos duke u rritur vitet mund ta përkufizosh. Kështu që mesazhi që doja të japja përsëri Joelias ishte që atë që shikojmë ne mund të bëjmë diçka, pra mund të jemi krijimtar dhe mund të bëjmë diçka tonën. Kështu që ashtu nisi ideja dhe ishte edhe im shoq në një moment. Dhe më, po ti s'na ke bërë asnjë gjë neve. Ti si regjizor nuk na ke hyrë në punë fare neve. Dhe aty lindi ideja që mund të bëjmë diçka që të tre për të qenë edhe një pjesë e kënaqësisë familjare, por në të njëjtën kohë, duke ardhur dhe në klinikën time shumë fëmijë në moshë 13 vjeçare, 11 vjeç, në një moshë shumë të vogël me probleme me mbipeshën dhe me probleme me të ngrënit, shpesh herë vjeshtë që
duke qenë se prindrit ishin shumë të angazhuar me punën, nuk ishin shumë kohë për të qenë prezent në kuzhinë apo për të kaluar shumë kohë në kuzhinë që të kënaqin fëmijët, thash, e rëndësishme është që fëmia të impenjohet vetë. Nuk mund të presim një fëmijë 15 vjeç, 14 vjeç që mami ti s'më bëre sanduiçin mua për nesër. Kështu që një fëmijë prandaj po, vetë duhet të impenjohet, po, pra vetë një mesazh shumë i mirë patjetër. Sepse është mesazhi kryesor që një fëmijë nuk mund të pret nga mami, nuk është përgjegjësia e mamit. Kështu që ti aty mëson edhe të vegjëlit të gatuajnë. Pra jo vetëm mama të gatuajë shëndetshëm për fëmijët e tyre, por edhe të vegjëlit të mësojnë të bëjnë diçka për veten apo jo. Po, ka pasur një impakt shumë të jashtëzakonshëm sepse kur shikojnë që është një fëmijë në videot, thotë pse e bën vetëm kjo gocë, mund ta bëj dhe unë. Dhe në fakt kjo ka ndodhur edhe me çunin e kunatit tim, i cili jeton jashtë, po ka parë jo Elen, thotë nuk e bën dot vetëm jo Elen, e bëj dhe unë mami. Dhe duke parë njëri tjetrin, se kanë gjithmonë në këtë moshë atë dëshirën për të imituar të tjerët e kanë shumë të fortë, kështu që sa mirë që jepet një shembull pozitiv përpara. Ne kemi përgatitur një insert pikërisht për këtë iniciativë tuajën, të Rolinës edhe të Joelias së vogël, le ta shohim. Pasionin dhe dashurinë e saj për ushqyerjen e shëndetshme, dietologja Rolina Naço duket se po ja trashëgon edhe vajzës së saj Joela. Kjo është receta jon për një mëngjes ose një darkë. Që mbaroj shpejt e shpi në orën 2. Të dyja së bashku ato gatuajnë ushqime të shëndetshme dhe të shijshme, duke ndihmuar shumë anvisa me ide dhe receta për të përgatitur pjata të shijshme për familjet e tyre. Nëpërmjet videove në kanalin e saj në YouTube, Rolina ndan me ndjekësit receta dhe dieta të ndryshme ushqimore, të cilat mund të përgatiten në një kohë shumë të shkurtër. Kjo është shqiponja jonë, që përpoqëm në dy duart e Joelias, të cilat i kemi bërë si shifon. Por mbi të gjitha, ajo kujdeset që të sjellë sa më shumë informacion për mënyrën se si duhet të ushqejnë fëmijët. Prandaj pjesë e videove të saj është edhe Joela e vogël, e cila me shumë dëshirë ndihmon Rolinën gjatë përgatitjes së recetave. Okej. Shumë. Mjafton, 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 mjafton. Tashmë përpos marrëdhënies në Nebi, ato të dyja ndajnë së bashku edhe blogun e gatimit. Ej, sa bukur, Joelia, sa bukur, sa mirë që dihet të gatuaje. Të pëlqen të gatuash ty? Pa. Po, cila është receta që ti gatuan më shpesh atër? Të të pyes kështu. Çfarë të pëlqen të gatuash? Nuk e di. Nuk e di, të pëlqen për shumë të bësh... Kek? Kek? Po. Po, biskota ke bërë me mamin? Ja. Po, keku ama të pëlqen, me çfarë gatuan keku, me çfarë shije? Me lulleshtrydhe. Me lulleshtrydhe. Shumë i mirë keku me lulleshtrydhe, ke të drejtë. Edhe torta bëjmë kur kemi ditëlindjen? Kemi bërë torta bashkë. Kur e kishte ditëlindjen në Joelia tani, kur e ka pasur ripje në korrik? Në korrik. Si ta bëri tortën mami për ditëlindje? Ato e bëm me personazh, por kur ka ditëlindje dikush në familje, preferojmë që ta bëjmë neve tortën. Ah, edhe surprizoni me një tortë të bërë nga duart e Joelias. Bravo Joelia. Edhe të pash aty të veshur si vampir. Sepse ishin gjithashtu disa festa të grumbulluara bashkë në ato xhirime të këndshme, ku ti për çdo situatë, për çdo festë ti realizon gatime dhe pjata të ndryshme në shoqërinë e mamit. Në fakt gatuan Joelia dhe unë ndihmoj të ta rendim apo jo? Shumë bukur. Kush gatuan? Bravo Joelia, urime, urime. Është babi Ledio që ju xhiron gjithçka, edhe ju realizoni këto video kaq të bukura, kështu që duhet jeni shumë komod besoj. Po, në fakt besoj se regjizori në familje. Prandaj dhe tani është më kontraktuar dhe në videot është gjithmonë më e lirshme sepse është ambienti i familjar dhe është babi dhe mami vetë. Cilat janë recetat që ju keni përfshirë deri tani në vlogun tuaj? Në fakt kam përzgjedhur gjithmonë të jenë receta shumë të thjeshta, që të bëhen shumë lehtë nga fëmijë, që edhe nëse mund të jenë receta të vështira mund t'i ndryshojmë pak për të qenë më të aksesueshme tek fëmijët. Ajo që ka shpëlqyer shumë është çokokremi me avokado. Që ne do t'a japim pas pak të plot. Një nga recetat le të themi që fëmijët automatikisht e pëlqejnë gjithmonë se duan çokoladë. Çdo gjë që ka çokoladë. Dhe në të njëjtën kohë është një nga recetat që ka pasur sukses dhe për nënat, sepse nga momenti që ka pasur përbërës jo shumë me shumë kalori apo përbërës të shëndetshëm, përsëri është. Do ta shohim me shumë vëmendje këtë recetë, po ndërkohë ishim duke parë momente të tjera, pra nuk është ende, është në fillimet e veta ky vlog, apo jo? Keni edhe vetëm 6 video me sa diu. Ne kemi filluar në tetor, por fatkeqësisht nga dy xhirimet i humbëm dy të parat, pasi patëm një problem me kompjuterin dhe i humbëm dhe rifilluam. Po, sa keq. U mërzit vajza Joelia, u mërzit e ti?
Jo. Nuk mërzi se gjurëm gatuajmë prapë apo jo, e ham kekun edhe një herë nga fillimi. Kemi vënë si qëllim që her pas here mund të ftojmë shoqet e jo Elias, për të qenë edhe më aksesueshme edhe në fëmijët e tjerë dhe për të qenë gjithmonë edhe më argëtuese pjesa e xhirimit, që mos jetë thjesht një proces gatimi. Kjo është logjika. E si ka emrin shoqja jote e ngushtë, Elia? Amara. Amara, kështu që atë do ta ftosh me siguri për të gatuar kek bashkë me ty? Po. Mirë. Dhe le të shohim ne ndërkohë se si realizohet çoko kremi me avokado. Tuaj çoko krem. Çoko krem. Çoko krem. Sa i mirë. E kemi buk, kemi avokado, njat. Dhe kjo tjetra, çfarë është freja? Kaka. Kakao. Si do e bëjmë tani? Do vazhdojmë. Do marrim një mikser që bëjmë dhe avokando. Ja prekeni kush është i butë. Kë. Për të bërë një çoko krem të mirë, duam një avokando të butë. E presim në mes. Pa, edhe mama. Edhe rrotullojmë. Dhe atëre ja. Me ndimën e një lule, do ta hedhësh gjysmën avokandos këtu. I dhe gjysmën. Okej, Freja, do na hedhësh dy lugë mjaltë këtu brënda? Ta. Okej, po afroj që mos... 1, 2, 3. Mirë, edhe një tjetër. 4. Tashi. Tashi, Joile, do hedhësh ti dy lugë të mëdha ose 3 të cekta me kakao. 1, 2, 3. Kujdes jo në mes, ta. Po. 2. Po. 3. Nga kjo anë. Tani, do vem kapakun. Ta, e furëm. Dhe bluajmë. Ky është më i miri. Ky është më i miri, ja? Ta. Dhe provoni bukën me çoko krem që keni bërë? Po! Shumë mirë. Pra provojni dhe një t'ju shikoj unë. Është jam mirë? Është e shishme? Ishte e shishme, Joile? Pa. Kjo ishte receta. E thjesht, e shishme, e shëndetshme, të gjitha bashkë. Dhe nuk ka pjesën që do gatuaj me nxehtësi, që të jetë e rrezikshme, le të themi, por ndërkohë është edhe bazë për çdo shoqërues biskotash, kek në të njëjtën kohë. Pra është element që mund të përdoret si çoko kremi që ne mund të blejmë në supermarket. Është e shishme kjo recetë që pam, Julia, se ti e ke provuar? Po. Çoko kremi avokado. Është e mirë, ë? Po. Si është mami Rolina, ma përshkruaj pak. Është e mirë? Po. Ë? Të plotëson gjithmonë dëshirat? Po. Të vërtet ndonjëherë? Po. Për çfarë për shembull? Nuk e di. Nuk e di, nuk e mban mend. Jo. Për shembull, pse je dënuar nganjëherë? Pse dënohemi ndonjëherë? Se nuk ka rëndësi, unë dua të di po. Ne zakonisht dënohemi thjesht dhe Joelia është nga fëmijët që e pranon dënimin me shumë pa protesta dhe thjesht pasaj pret më pyet mami dhe sa ditë ka që të mbaroj dënimin. E mirë se është një moshë tani që të gjithë fëmijët e vegjël në momentin kur bëjnë gabime nganjëherë. Nëse më vonë mund të rebelojnë. Nganjëherë, po, nganjëherë është mirë që ti mësojmë gjërat e sakta, po unë mendoj që Joelia është një vajzë mrekullueshme, sepse bën kaq shumë gjëra të bukura dhe kaq gjëra të veçanta, jo çdo fëmijë ditë të gatuaj kaq mirë sa ty, Joelia. Kështu që meriton një duarzhoritje të fortë, të fortë. Bravo. Me të kalonë të përkoj, Elia, me ty apo me babin? Në fakt me babin. Me babin? Po, sepse fatkeqësisht puna ime është më shumë në pjesën e dytë të ditës, kështu që para ditë jo Elia është në parashkollor. Unë thjeshtë e përshëndes në orën 3:30 që ajo kthehet, kështu që praktikisht unë kthehem nga ora 8:30-9 dhe prandaj ajo koha është më e kufizuar që unë kaloj me të. Por që ka dhe mbas ditë të cilat unë nuk jam në zyrë dhe në atë rast i shfrytëzojnë maksimum me Joelia. Joelia është në parashkollor, vitin tjetër atë që është në klasë të parë. Fakti që Joelia ka marrë përsipër edhe këtë lloj projekti, pra të është bashkuar ty në këtë projekt kaq të veçantë. Mendon që e pasuron aktivitetin e saj? Po, unë mendoj më shumë që një fëmijë duhet më shumë stimuluar për të qenë më krijimtar dhe më shumë fantazi, se sa, le të themi, të kemi atë disiplinën, do mos dëshmërish ke nota që do kemi nesë pas nesë në shkollë, apo vlerësimet që do kemi në shkollë, sepse edhe Joelia ka një tendencë që mund të fiksohet në qëfëse do verë një notë A ose B që bëtë një vlerësim, le të themi, në parashkollor, nuk i pëlqenë që të vlerësohet me një notë keqë, por nuk do t'ja prëndësi, sepse nuk është gjithë shka ajo. Sigurisht, është tani, po, është e vërtet. Qëllimi është më shumë të jetë aktive, të jetë krimtare, të ketë më shumë dëshirë të bëjë gjëra të reja, dhe në fakt, është fëmi që nga një herë në vëndet të reja është me mbledur, si shumica e fëmive, dhe
për ta ndihmuar që të jetë më ekspresive dhe mos jetë shumë e ndrojtur, pikërisht është qëllimi që të bëj gjëra gjithmonë të ndryshme. Për të kryuar më shumë edhe ajo vetë siguri dhe më shumë le të themi eksperiencë në gjëra të ndryshme. Për të kthyer edhe një herë vlogut, kemi disa momente backstage nga momentet e realizimit të videove tuaja. Le t'i shohim pak edhe le t'i komentojmë me Rolinën. Tu je bëni shumë prova për të realizuar videot tuaja apo xhironi në përgjithësi gjithçka ashtu siç del improvisim? Është në shumë të në rasteve improvisim, nga një herë na i prish punët babi se na thot përsërite, përsërite, dhe ne na bi aty dëshira duke përsëritur nga një herë hyrjen më shumë, se më pas jemi të lirshëm. Dhe qëllimi është të dal një gjë bukur, duhet ta lësh një fëmijë të jetë i lirshëm. Po, po. Ja. Dhe kripnes. Joelia, si është Joelia me marrëdhënien me ushqimin? Si e ke edukuar ti Joelia në ushqim? Joelia ka qenë që fëmijë që i vogël shumë i mbar në të ngrënë, nuk ka qenë fëmijë që ka patur le të themi naze në të ngrënë. Unë e kam ndjekur një formë të ushqyerit, jo me ushqime të bluajtura që në muajin e 6 të saj që fillove të kishte ushqime të ngurta, por kanë qenë ushqime ndoshta të shtypura me pirun ose gjëra të buta dhe tendenca ka qenë që të filloj të vetë të ushqehet vetë. Na ka prishur pak punën gjyshja këtu, sepse gjyshjet i lastojnë. Gjithmonë i lastojnë. Dhe pjesa e dytë që ka qenë, nuk është fëmijë që do shumë të ëmbla në fakt. Për momentin nuk ka ndonjë dëshirë shumë të madhe për të ngrënë gjëra shumë të ëmbla, është më shumë të kripurat. Dhe është fëmijë që përsëri, mbaj mend ka qenë në fillimet e kopshit, kishte dëgjuar nga një fëmijë që spinaqi nuk është i mirë dhe nuk e ha, dhe atë ditë kishin spinaq. Tha, unë nuk e ha spinaqin, dhe aty fillon të i ha spinaqin, të gjithmonë e ke ngrënë spinaqin, dhe duke i folur gjithmonë, po duke arruar pjesën që nuk është e ka dëgjuar të shkolla ose të kopshi kur ka qenë atëre, e ka kaluar. Do të thonë, kemi mbetur ke pjesa që neve vazhdojmë të i ham të gjitha si që i han të gjithë, dhe të shpegojmë dhe pse duhet të i ham të gjitha ushqimet. Joelia e ka dietologë në shtëpi, kështu që e ka shumë të thjeshtë edhe për të strukturuar sipas një regjimi të shëndetshëm ushqimor, apo jo që në këtë moshë është e rëndësishme që këtu hidhen themelet. Po, ka ekziston edhe një thënie që thuhet që prindri është i përgjegjshëm për atë çka do ndodhet mbi tavolinë dhe përgjegjësinë e dytë ka fëmia për atë çka do haj, që do të thotë, një prind nuk ka pse të vuaj pjesën që pse nuk po ha fëmia im, mjafton të tregoj atë shëmbullin kryesor dhe të vazhdoj të ketë impinjimin e vet në pjesën që të ofroj një ushqim të shëndetshëm dhe të mirë. Dhe nga ana tjetër mos bëj shembullin negativ se fëmijët janë më të prirur të bëjnë atë që ne bëjmë sesa atë që ne themi. Rolina, ti besoj mban mend patjetër nuk e di Joelia e ka parë veten e vet 9 muajshe kur ka qenë e ftuar në programin ton ose më saktë ka ardhur nëpërmjet xhirimeve në programin ton, ka qenë 6 prill 2015, kështu që i bie Joelia, pra ka qenë vetëm 9 muajshe në momentin që është xhiruar. Kemi xhiruar Rolinën dhe unë dua që ta kujtojmë këtë moment, le ta risjellim, ndjekim. Prej 9 muajshit e Rolinës kanë ndryshuar tërsisht. Joelia, voglusha e saj, e ka bërë të ndihet çdo ditë një nënë e lumtur. Kujdesi për të nuk është kurrë i tepërt. Rolina kujdeset e shëtis për të marrë rrezet e para të diellit dhe ku më mirë mund ta bëjë këtë sesa në kopshtin e shtëpisë së saj. Me spemve, bimve, Joelia përritet ditë pas dita. Tani Joelia është duke ngrënë vezën e saj, sigurisht të verdhën e vezës vetëm. Veza është një nga ushqimet e saj të preferuara. Joelia, të cilën ne konsumojmë çdo ditë. Në fazën e rritjes së voglushes, Rolina, si çdo nën, kujdeset që ajo të shqehet sa më mirë. Mirë, Joelia, që do të vetja? E kështë parë këtë video më herët? Jo. Jo, e shikon që ke dalë në televizor që e vogël. A jesh kujtimi i parë, kjo është i dyti. Shkon të Karodina na e ka bërë të mundshme që ne të dalim në ekran dhe herë.
Se babi ndërkohë nuk del as vet, nuk ju nxjerr as juve. Ka lënë ambasadorin. Po, i thërret Joelia babit, le të lutem nëpër shtëpi. Di që e njeh shumë mirë publiku shqiptar e njeh me këtë emër. Por jo, e thërret më shumë Ledio, ose babi. A i thërret në emër. I thërret në... Nga njëra thërret edhe me emër. Nga njëra thërret... thërret Lorina, jo Rolina. Ose kur luajm lojën me gërma, se themi fjallën në rë për shumë, e thotë Lorina, si rë. A jo i li? Këto të të ngujtime shumë bukura që kur ti shihni më vonë, më pas do arktoheni pa fund. Si jetë ti si nën? Unë jam polici mirë. Autoritare? Unë jam polici mirë, Ledi është polici keq në familje. Ky është roli kryesor, por që... Policin e mirë e kuptoj, po si është polici keq? Polici keq është ai që na vet dënimet, ai që do na thot një fjalë të prerë dhe ne ndoshta do mbledhemi. Pra e ka marrë ai këtë rol në familje? Nuk më shkonte roli, tjetër e provova, por nuk isha aq e disiplinuar për Joelin. Por vurare një gjë që kur ishim në moshën 2 vjeç e gjysmë, nga që unë luaja shumë me të, ndoshta edhe nga që mungoja shumë kohë mbas dite kur ajo ishte në shtëpi, filloi një moment që nuk më dëgjonte dhe aty fillova tash, okay, polici mirë, por prapë duhet të ketë një kufi dhe aty fillova të vija dhe unë kufi. Kufirin deri ku mund t'ju Elia të luante me mua dhe deri ku pasaj unë mund të bëhesha mami më Me rept, më të themi. Por që e ka pranuar. Në përgjithësi, Jaila është një fëmijë i mbarë për momentin. Është fëmijë që dëgjon, ka shumë dëshirë që t'i shpjegosh gjithçka, dhe në qoftë se do i ndalosh diçka, është nga të fëmijët që kërkon që të dëgjojë arsyetimin. Dhe më pas, mundësisht mund të shkojë dhe t'ia thotë dhe fëmijëve të tjerë, të bëj mësuesen. Rolin e mësuesit e kemi shumë të mirë. Madje në kopë është, mund të them që ishim dhe Nën Tereza e kopshit, sepse kur vriteshi një fëmijë, do shkonte e para të ndihmonte, kur shkonte në tualet për të larë duar, do ndihmonte, si të ngrinte mëngët. Kishte shumë dëshirë të... Bravo, Joelia, të ndihmojmë njëri tjetrin. Gjithmonë, shumë mirë, Joelia. Ka dëshirë shumë që të mësoj fëmijët e tjerë, e ka këtë rol. Kështu që edhe kjo pjesa e gatimit ndoshta i ndihmon që të marr përsëri këtë rolin që të tregoj si mund të bëjmë gjëra të ndryshme. Joelia, ka ndonjë dëshirë, Joelia? E keni pyetur ndonjë apo është herët për ta pyetur çfarë do të bëhet kur të rritet? Ka ndonjë dëshirë tani? Thot, në njerë kuzhinjere, për shumë. Po, me siguri gjëja që i pëlqen të bëj aktualisht, është gatimi, po nga përshme në këtë fazë nuk ka fëmi që nuk i pëlqen të bëj brumë, edhe të provoj të gatuaj, apo të luaj me ato lodrat e veta që imitoj nenët e kuzhinës, apo kuzhinë e gatimit që është normale. Ti vetë çfarë do doje për të? Të merret me televizion. Nuk do doja të krijoja një stereotip në mendjen time dhe ajo pasaj gjatë gjithë jetës time që do e rrisi vajzë ta imponoj në një formë qoftë të vetëdijshme apo jo të apo të pavetëdijshme, do doja më shumë ta eksploroja unë Joelian duke u rritur që të shikoja ku do ishin pikat e saj më të forta dhe ta këshilloja, por nuk të doja që të ndikoja në vendimarrjen e saj kryesore të jetës të saj. Gjithsesi, ajo le ta shijoj tani, ka ende shumë kohë për këto gjëra në fakt, le ta shijoj tani Joelia pjesën e vlogut, të xhirimeve, të gatimit, edhe një herë vlogu që quhet Provoj edhe ti, apo jo, të gjithë ata që duan t'ju ndjekin, edhe të mësojnë recetat e shijshme të Joelias për veten e për bashkëmoshatarët e saj, i gjejnë tek Provoj edhe ti. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Joelia, faleminderit që ishit këtu. Kam përshtime që pëlqen aq shumë kjo studio, më duket sa s'do që të ikim më. Ndoshta është vërtet? Më duket nuk do të lërë të flas, por herë tjetër është mendoj. Po herën tjetër do qëndrojmë ndoshta gjatë dhe do na tregosh gjëra të tjera të tua. Mirë? Mirë. Faleminderit që ishe këtu, të urej shumë suksese dashur Joelia. Faleminderit, kemi publicitet, takohemi pas pak.